Të nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra, më krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin tonë përditshëm mesazhi i ungjillit të ditës. Jemi në datën 5 nëntor dhe kisha në ortodokse në këtë datë na afrohen të lexojmë nga letra apostull Paul drejtuar Korintas, letra 2, kapitulli 3, vargu 12 dhe vargu 18. Do përqendrohem vetëm në vargun 17 ku na thuhet dhe Zoti është shpirti dhe ku është shpirti i Zotit, atje ka liri. Shumë njerëz e kanë të gabuar konceptin e lirisë sepse ata mendojnë se i lirë do të thotë të bësh çfarë të duash, pra mos kesh një zgjedhje mbi veten tënde, mos kesh kontroll, ëh? Por liria nuk është kjo. Liria e vërtetë është që ti të besosh dhe të bashkohesh me Krishtin, sepse vetëm Krishti na liroi, ashtu siç thotë edhe tek letra drejtuar Galatasve. Qëndroni pra në lirinë me të cilën Krishti na liroi dhe mos hyni përsëri në zgjedhjen e skllavërisë. Për çfarë skllavërie na thot apostull Paul në letrën drejtuar Galatëve? Për skllavërinë e mëkatit. Të gjithë ne njerëzit jemi skllavër të mëkatit. Ne ngjizemi në mëkat. Flasim në mëkatin stërgjëshor. Rritemi në mëkat dhe kështu jemi skllavër të mëkatit. Prandaj Krishti me anë të bindjes së tij të përurur ndaj vullnetit të Atit dhe me flimin e tij vullnetar në kryq, ai na shtiroi nga skllavëria e mëkatit, sepse na shpagoi borxhin e mëkatit dhe jo vetëm na shtiroi nga mëkati, por Krishti na shtiroi edhe nga Satanai. Satanai ka fuqin tek mëkati. Pra atje ku ka mëkat, atje ka dhe skllavëri të djallit. Pra siç tham, ne ngjizemi në mëkat dhe djalli ka pushtet tek neve që në embrion, po ashtu dhe gjatë jetës sonë në këtë botë ku sundon mëkati. Dhe Krishti na shtiroi pra dhe na dha lirinë edhe nga mëkati, edhe nga sundimi, posedimi dhe ndikimi i djallit. Shlirimi i vërtet fillon kur ne bashkohemi me Krishtin. Ky bashkim është një bashkim jo thjesht intelektual, pra të besor se Krishti ekziston, ose një bashkim thjesht ndjesor, pra ke simpati për Krishtin, por është një bashkim misteror, pra kur ne bashkohemi me Krishtin në misterin e pagëzimit. Si thot dhe apostull Paul në ditën e Pentekostis, se cili për ju të pendohet dhe të pagëzohet në emër të Krishtit për ndjesën e mëkateve. Pra, duke u pagëzuar në emër të Krishtit, ose në emër të Atit, të Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, ne bashkohemi me vdekjen dhe me gjalljen e Krishtit. Por, mbas misterit të pagëzimit, në kishën tonë ortodokse, me njëherë kryet misteri i mirosjes, ku vjen Shpirti i Shenjtë. Ky Shpirti i Shenjtë na bën fëmijë të adaptuar, na bën Krishtin, na bën të lirë, ashtu siç edhe dëgjuam, dhe ku është Shpirti i Zotit, atje ka liri. Pa marr Shpirtin e Shenjtë në misterin e mirosjes, asnjëri prej nesh nuk mund të jetë i lirë, sepse vetëm Shpirti i Shenjtë na aftëson për të qenë të lirë, për të shërbyer Perëndisë dhe për të bërë atë që është e mirë për shpëtimin tonë. Liria nuk do thot që besimtari mund bëj çfarë të doj, por liri do thot që besimtari të bëj atë që i pëlqen Krishtit, atë që është në interesin e shpëtimit tonë të përjetshëm. Në letrën e apostull Pavlit drejtuar Romakëve, në kapitullin 6, vargu 18 dhe 23, ne lexojmë: dhe mbasi u shtiruan nga mëkati u bët shërbëtor të drejtësisë. Un po flas njerëzisht për shkak të dobësisë së mishit tuaj, sepse ashtu si paraqitet të gjymtyrët tuaja për të qenë shërbëtor të papastërtisë dhe të paullësisë për të bërë paullësi, kështu tani paraqitet gjymtyrët tuaj për të qenë shërbëtor të drejtësisë për shenjtërim. Pra, do të thotë që i krishterit tashmë është i lirë për të bërë atë që i pëlqen Zotit, për zbatuar porosit e Perëndisë, për të ecur drejt shenjtërimit dhe hynizimit. Liria pra e krishterë nuk duhet përdoret si pretekst për të bërë liksi ose një shkak konflikti. Përsëri, apostull Petro në letrën e tij, ai na thot këto fjalë. Dhe më konkretisht e kemi në letrën e tij të parë, kapitulli 2, vargu 16 dhe vargu 23, ku na thot: sidhuni si njerëz të lirë, por ju duke përdorur lirinë si një petk, pra si një rob për të mbuluar liksin, por si shërbëtor të Perëndisë. Kështu pra, të dashur më Krishtin, neve duhet ta përdorim lirinë që na dha Perëndia nëpërmjet Krishtit me anë të Shpirtit të Shenjtë, që ti shërbejmë Perëndisë, ti shërbejmë të afërmit në rrugën e drejtësisë, sepse neve tashmë nuk jemi më
të vetes sonë, por ne jemi sklever të Krishtit, na thot Apostoll Pavli në letrën drejtuar Romakëve, dhe aq më tepër duke jetuar me anë të hirit për Perëndin. Dhe përsëri në letrën e Apostoll Pavli drejtuar Romakëve në kapitullin 6 vargun 10 dhe 3 ne lexojmë këto fjalë. Sepse në atë që vdiq për mëkatin një herë e përgjithmonë, por në atë që jeton jeton për Perëndin. Kështu dhe ju llogariteni veten të vdekur për mëkatin, por të gjallë për Perëndin në Krishtin Isu, Zotin ton. Dhe vazhdon. Le të mos mbretëroj pra mëkati në trupin tuaj të vdekshëm, që ti bindeni atij në epshet e veta. As mos ja paraqitni gjymtyrën tuaj mëkatit si mjet e padrejtësie, por i paraqisni vetes tuaj Perëndisë si të gjallë për së vdekurish dhe gjymtyrën tuaj si mjet e drejtësie Perëndisë. Kështu pra të dashur më Krishtin duhet ta kuptojmë lirin që ne jep ati Perëndi me anë të Krishtit në shpirtin e shenjtë. Dhe atje ku është shpirti i shenjtë, atje është dhe liria e vërtetë. Mendoj që këtu pra ta mbyllim edhe takimin për sot, por të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë miropafshim.